çfarë është kjo? Ta ktheva orën, kështu që vendose të më ndëshkosh para punëtorëve tani? Ke dinë se çfarë ke bërë? Unë thjesht e disha të ta kthej orën tënde. Edhe doja ta bësh pikërisht në takim para personelit tim, ha? Cili është qëllimi yt? Dëshiron që të gjithë të dinë për të? Nuk kam as pak atë synim. Nëse do doja këtë, do të shkoja dhe do t'i tregoja Alifit. Asçi mendoj se do më bëjë një reagim të tillë. Ah, me qëra fjala, ne punojmë në të njëjtën kompani firat. Mund ta harrosh orën kudo në kompani, apo jo? Nuk është e mundur, apo jo? Dil jashtë. Të lutem. Në park. E zonja Dila, ju e dini, ne nuk mund t'i lajojmë. A, e di. Nuk jam aq budalloqe, apo jo? Zotri Sinoni e di për këtë, e informova. Në regull atëherë, nëse thoni kështu, do t'i sjell vëmijët atëherë. Mirë, po pres. Do të jetë shumë mirë. Më duhet që të largohem, nëse ka diçka urgjente, mund të më telefononi më njëherë, mirë? Në regull, zotri Ferrat. Mirë se erdhe, Elif. Mirë se gjeta, zonja Mehfes. A është gjyneshi këtu? Do vinë së shpejti këtu, janë rrugës. Në rregull. Përshëndetje, zonja Birsen. Përshëndetje. A është ende brenda e myti? E mori nëna e Gjyneshit. Ata po shkojnë në një park. Më tha se jeni të informuar për këtë. Në rregull, ju falenderoj. Hajde! Gjuaj! Bravo, sa bukur! Hajde, pes lart, super! Ku je ti, Elif? Dila dhe Gjyneshi nuk janë askundë. Motra jote nuk i përgjigje telefonatave. Dakor, të lutem qeso. Ata mund të kenë shkuar diku, do të vinë. Si mund të jem me qetë, firat? Kjo po bëhet e zakonshme. Unë po e thras për herë nuk përgjigjet. Ajo nuk na informon, po e fik telefonin. Nuk na tregon ku shkon, nuk e di se ku e çon Gjyneshin. E mban mend çfarë ndodhi herën e fundit apo jo? Dhe ajo e kapi për kraju Gjyneshin dhe e çoi. As që dua të flas për këtë ditë. Dakor, më lejo ta thras. Nuk përgjigjet, apo jo? Uf, po të shmendem unë. Hajde! Ju lumt juve? Fëmijë, ndaloni? Unë jam lodhur shumë. Hajde, ju shkoni në shesh të lojrat dhe unë do marrë çantë dhe do vi atje. Elif, ku jeni ju? Ju mytë është aty me ty. Sinan, po, a jesh me mua. Unë jam në park me mytin, do me thënë me mytin dhe Gjyneshin.
Kemi luajtur futbol, duhet ta kisha pari mytin, a ishte aq i lumtur. Në cilin park jeni, Elif? Zonjë, ushqimi është gati. Në rregull, me vesh. Jo, nuk përgjigjet në telefon. Ku mund të kishin shkuar? Ulu pak bi, ulu këtu. Ndoshta dëshiron të kaloj pa kohë me vajzën e saj, si natën e kaluar njëjtë. Zonja Eden, sa herë që Dila merr gjyneshin dhe zhduket përfundon keq. Sa herë. Prandaj ne nuk mund të jemi të qetë. E dashur shiko. Unë them që të presim dhe pak. Nëse nuk mund të i gjejmë, do të shkojmë në polici, dakord? A kemi ardhur nga kjo rrugë? Jam i friksuar, do të shkoj në shtëpi. Çfarë po bëni këtu? Pam një shitës balonash dhe e ndoqim në atë. E, pasa ju humbët, apo? Apo? Elif? Ai Sinan? Fëmijët ku janë? Atje janë po luajnë. Ku janë ata, Elif? Ata ishin këtu, nuk e di. Ymyt! Gjynesh? Ymyt! Gjynesh? Në rregull, mos u friksoni, unë do t'ju ndihmoj. Jeni të gjejnë familjen tuaj. E, të shkojmë tani, mos u frikso. O, shikoj atë. Mirë, nuk duhet të besoni të huajve, e kuptoj. Por unë do t'ju ndihmoj. Ju pretendoj se do t'ju ndihmoj. Do të të çojë te familja jote, prandaj, pra nënës dhe babait tuaj. E jeni këtu. A, ti si duket nuk bindesh lehtë. E sheh atë rrugë? Le të shkojmë atje. Nëse nuk më beson, do të të le të shkosh, në rregull, të premtoj. Të premtoj. Le të shkojmë Gjynesh, unë doa të shoh baban tim. Hajde Gjynesh, ai dëshiron të shoh babain e ti. Baj dorën. Të lumë ty vajzë, shumë mirë. Emri ytë është Gjynesh, kurse ti? Ymyt. Ymyt, ky është një emër i bukur. Shkojmë. Ata nuk janë as këndej. Elif, nësi u ndodhë diçka keq fëmijëve. Ymyt! Ymyt! Në rregull, ju lutem më njoftoni nëse keni ndonjë lajm. Faleminderit. Çfarë tha? Dila, e mori Gjyneshin më herët nga kopshti. Ajo mori edhe një fëmijë tjetër. Një fëmijë tjetër? Qa po bën ajo vajzë? Edhe sa do të presim firat? Ymyt! Gjynesh! Ku jeni? Ku jeni pra?
Unë do kontrolloj në këta anë. Mirë, unë do kontrolloj këndej. A keni parë dy fëmijë të moshës 6 dhe 7 vjeç? Jo, zotri, ka fëmijë që luajnë futboll atje, mund të kontrolloj. Më falni, a mos keni parë një djalë dhe një vajzë këndej vetëm? Jo, nuk kam parë. Më falni, a keni parë një vajzë dhe një djalë këtu për rreth? Jo, nuk kemi parë. Kontrolloni sheshin e lojës. Ata nuk ishin as këndej? Sinan, më vjen shumë keq mua, unë me të vërtet nuk i pashë për largoheshin, vërtet... Shiko, Elif! Ku pëshkon? Në komisariat! Pra, ju keni humur, apo jo? Mirë që gjëmshiti ju gjeti, mos e gjukoni librin nga kopertine. Se nuk i tregove Gjemshitit për këtë gjë, pasi e dije tashmë? A nuk mund t'i besoje? Ajo ka të drejtë, zotri. Në vend të saj asu nuk do t'besoje. Nuk e kam lërë fytyrën që 20 ditë. Mirë, fëmi. Atëherë ne u argëtuam, por mos u humbni më. Çfarë do të bëni tani e tutje? Nëse një huaj dëshiron që gjithshoj diku, ju nuk do të pranoni ata, në regull, a u kuptuam? Mirë, ta thrasim mamin. Në regull, falimderi shumë re josh. Qëfar than? Ja në kërkim. Jo, unë nuk mund të presë kështu, pa bërë asgjë, do dalë dhe do të kërkoj. E po mirë, le të shkojmë së bashku. Telefoni. Urdroni. Po, unë jam. Ku? A janë mirë? Mirë, do vi atje për një minutë. I kanë gjetur fëmijët, a jeta janë në komisariat. Falënderi Zotit. Po, Dila, a është ajo atje? Nuk e di zonja ajten, por fëmijët janë mirë. Fira, të shkojmë t'i marim fëmijët. Hajde, shkojmë, bro. Mirë mbrëma, djali im ka humbur, emri ti është Ymyt. Ajo është 6 vjeç dhe gjatësia ti është... Baba? Birim! Më thuaj si e mirë. Mos u shqetëso, jemi mirë. Ne po vdesim nga uria, na dhanë vetëm si mirë. Faleminderit Zot. Gjynesh. Mirë apo jo? Zoti Gjemshit, shumë falemderit. Asë që bëhet fjallë. Nuk e di si të falemderoj. Ju lutem, më mjafton një simit. Vëlla! Hajde, natën e mirë. Nëse të shohën dhe njëherë pranë djalit ti mos e afërmeje, do të vi vetë në policia, më kuptoj, Elif. Kam baruar, kuptoje. Hajde, Ymyt. Miru pafshim, Gjynesh. Thank you.
Gjynesh! Gjynesh! Oh! Më lërdo të shohë ty. A je mirë? A më si lënduar, ha? Zemër, a i shoku ju të ku është? Shkoj me familjene, mirë? Eja, këto mirë, eja. Gjynesh, më në fund të bashkove me nënën, ha? Jam i lumtur për ty. I nderuar komisar, faleminderit shumë. S'ka gjë. U frikova shumë. Eja këto. E dashur ime. Faleminderit Zot. Ku ke qenë ti kështu e dashur? O, vajza ime. Ne bëm gjithçka që dëshiroje ti, është në dhomën tënde. Hajde ti shkondroj rrobat. Unë do të sjell diçka për të ngrënë ty. Merre këtë. Shko edhe ti me të. Qëndro ti këtu, Dila. Ti qëndro këtu. E si mund që ta bësh këtë, Dila? Si mund të humbasësh një fëmijë duke pas atë? Në rregull, pra mbaroj gjithçka tani. Përfundoj më, mos e mendo më për të kaluarën. Ajo do të mësoj birim, ajo do të mësoj si të bëhet nën dhe si të mbroj fëmijën e saj. Nuk po mëson fak gjyshe. Nuk po mëson. Çfarë do që të themi, ajo bën vetëm ato që do vetë. Sa herë që ajo e çon gjyneshin në kopësht, kam të njëjtat pyetje në mendjen time. Gjithçka mbaroj bir, qetësohu tani. Tani është gjithçka në të kaluarën. Jo, gjyshe, për fat të keq, nuk ka kaluar. Ashtu? A, unë jam e vetmja fajtore? Po. Më fal. Ti Firat Ajaz. Ti je njeriu më i pastër në botë. Ju kur nuk thoni gënjeshtra, ju bëni gjithçka në mënyrën më të mirë. Ja që i pastër sa që... As nuk e di se çfarë po ndodh në kompaninë tënde. As që ja ke idenë se çfarë bëjnë ata atje. Çfarë do që të thuash me këtë? Në atë kompaninë tënde prestigjioze, a e din se kush me kë po fle? A ke dieni? A dëshiron që të them? A e pyet vetën se kush janë ata? Edhe unë kështu mendova pra. Për çfarë po fliste Dila, Firat? Asgjë. A ka ndonjë problem në kompani? Jo, ti e din shumë mirë Dila flet vetë të budalliqe. Unë do të bëj diçka për të ngrënë për Gjyneshin. Kështu nuk po e ndihmon familjen, por po e shkatron atë Firat. Kjo familje do t'jetë aq e ngushtë sa kjo dorë. Do të kujdesesh për gruan dhe motrën tënde. Nuk do t'i tregosh Elifit se çfarë ndodhi mes teje dhe asaj gruaje asnjëherë. Përndryshe asunë nuk mund të shpëtoj këtë familje. Amo
mund të flasim bashkë? Mundet. Edhe unë duhet të flisja me ty. Pa të pyetur ty një herë i thash fulis dhe Alperit se mund të bëjmë dasmën e tyre në fermë. Është në rregull kjo me ty? Po, është mirë, s'ka problem, ke menduar mirë. Unë duhet të flas për diçka tjetër. Në rregull. Unë jam duke përgatitur diçka për të ngrënë për Gjyneshin, a mund të flasim pas kësaj? Sigurisht. A mundem që të ndihmoj me këto? Mund të bësh lëng portokalli. Mirë. A, Gjynesh, shpirt, mund më japësh edhe thumbat e tjera? I mbarova të gjitha. Faleminderit. Kjo duket mirë këtu, apo jo? Dhe kjo, këndej. Me njëherë. E, po. Aja, të lumë ty. Ti e një fëmijë shumë e zgjuar. Dhe ti japim fund kësaj pune sot, në rregull? Me ves, ti zbrit poshtë dhe sili ato këtu. Sigurisht. Bravo, të lumë ty. E dashur a ime, shtrejnë a ime, vajza ime zgjuar. Unë do të thrasë Gjyneshin. I thashtë të vinte këtu, por e ajo nuk donte, dëshiron të hajnë në dhomën e saj. Mirë. Do t'ja që ushqimin asaj në dhomë. Mirë, do t'vi dhe unë me ty. Atëherë, do t'flasim bashkë, mirë? Mirë. Hajde të shohim se pari ha këtë dhe pastaj do të shkosh në shtratë. Qa po bën? Gjynesh? Shabe derën të lutem. Kjo më duke në mbyllë këtu. Ajo po përpiqet na thot diçka. Pavarësisht se ne përpiqemi t'ia fshehim asaj, ajo është e vetëdijshme që ne jemi grindur. Kam folur me gjyshën të ndë. E qëfar të tha ajo? Ajo më tha që ti jemi familje. Ajo kujdeset vërtet shumë për të qenë familje. Ajo mund të flasë me orë të tëra për të, por të lutem mos u shqisot, do të flasë vetë me të. Ajo nuk do të shqisoj më. Në fakt ajo ka të drejtë. Të jesh një familje është shumë rëndësishme. Dhe me thënë, unë, gjëra që ndodhën atë natë, Gjyneshi. Unë e di, Elif, që ti po jeton në këtë shtëpi për Gjyneshin. Unë e di që je këtu vetëm për Gjyneshin. Më ke thënë shumë herë dhe di. Ajo më tha dhe një gjë tjetër. Nëse dashuria jote është më e madhe se zemrimi yt, i jepi fund kësaj lufte.
im është më e madhe se zemrimi im, Firat. Unë të dua shumë ty. Unë ty me të vërtet të dua. Le t'i japim fund kësaj lufte. Ajo bëri një punë të mrekullueshme. E vërtet. A të kujtohet kur shkuam në kamp? A të kujtohet kur e ngritëm atë çadër në shtëpinë si një tendë? Po. Ti e bëri gjëneshin shumë të lumtur. Si duket? Ka ndodhur diçka? A je mirë? Unë jam gjithmonë mirë, kur të kam ty. Diçka mua mbrëm. Çfarë do të më thuash? E ja këtë vëndush. E ja këtë vëndush e ja. Në mbyllë e këtu ti, a? Në mbyllë e këtu, a? A ti? Shohësie. Mirë ti. Edhe unë jam mirë. E dashur. Firat, në ndërkohë ne të dy të falemnderojmë shumë. As mos e përmend asnjë këtë. Ajo që është e imja është e juaj. A keni diçka në mendjen tuaj? Çfarë po bëjmë? Në fakt pjesët po bashkohen, por duhet të flas me Elifin para se ta vendos. Në mrekullueshme. Le të flasim atëherë. Më thuaj çfarë mendon. Eja. Do flasim pra. Ku janë të gjithë tani? Shikoj, unë mendoj ta vendosim këtu, edhe disa atje. Thuaj, sude? Frat, nuk jeni ende këtu? Mendoj Alperi gjithashtu nuk është këtu? E po kemi diçka për të bërë. Ai, me të vërtet. A, ka diçka që unë mund të bëj? Sude, për ty nuk ka asgjë, të faleminderit. Frat, pse po ma bën këtë gjë? Po ma trajton aq keq që nga jonat, së fundin e thjesht vetëm... Nuk ka ne të gjë.
ka qenë një gabim. Në që është një gabim tani dhe do t'jetë gabim edhe nesër. Dakor? Por frat, nuk ka porsu dhe nuk do t'jemi ne pasi në atë që nuk di se çfarë ndodhi. A kështu a? Do me thë nuk më beson. Sute, të thash ishte një gabim për mua. Kjo është e gjitha. Nuk e di vërtet se çfarë të bëj. E si mund t'i tregoj Elifit që një natë nuk e mbaj mend fare? Çfarë mund t'i them? Nuk mund ta fal veten se vërtet kam bërë vërtet një gabim si ky. Po më duket e gjitha sikur është një lojë mirë menduar nga ana e Sutës. Gjërat po duken mirë mes teje dhe Firatit, a? Mbi zemrimin tim unë zgjodha dashurin time. Shumë bukur, Elif, bërë gjën e duhur. A, hajde tani të shkojmë, jemi të uritur. Po bëhet të gjithë qka gati, atë herë shkojmë. Çfarë bët? E po në fakt, mendoj se do t'jetë mirë këtë. Sigurisht. Një pozicion të keq. Përbjes shpirtet a u bën bashkë për sëri. Ata ka vjetur mbrëm bashkë. Sot në mëngjes ata unisën për në ferm të kapër përdore. Mendoj se e kam baruar, mike ime. Vëllajt të përdori që të largohesh tutje. Sude? Të të pysh dhe qka në ty, a nuk mund të jetë një ëndër apo diçka tjetër kjo, ha? Ndoshta po i shpik të gjitha. Ndoshta nuk ka ndodhur kurrë apo jo? Apo ndoshta po shmendesh si unë, ha vajz? Në moment telefonoj nëna dhe më tha se do t'jetojnë në Turqi. Si që kuptoni, tani nuk duhet merem vetëm me babajnë, por edhe me nënën time. Unë me të vërtet kam baruar. Unë përfundova tani. Mund të bësh çfarë të duash për sa kohë më mban jashtë. Vërtet thua? Po çfarë ndodhi me nëse mundje dhe shëndet çdo herë së bashku? E dashur? Nuk jemi ende në atë fazë. Të beton, nuk do mund të zgjedhësh kur të takosh nënën time, sepse ajo do të arrijë pika më një herë. Zdo kesh zjedhje. Jo. Për fatë keq. Mos ki frik, do t'jetë mirë. Janë të shmendur që të dy, shok. Kur isha fëmijë përpiqesha të mësoja të lezoja, apo diçka tjetër dhe babai punon të ledhomen e ti. Nga hiqi u hap dera një ditë dhe nga dera doli një shtrik me kokë të kuqe, besoni, ajo duke si një shtrik prallë. Kokën e kishte të kuqe. Kush ishte ajo? Nëna ime. I ngjyrosi flokët në të kuqe dhe i vuri një ruas në fund. Unë isha vetëm një fëmijë i vogël, nuk e dija për këtë. Mendova se ishte një shtrik dhe bërthita. Si mund ta dija isha fëmijë? Unë nuk mund ta dija këtë gjë. Histori që sharake. Ndërsa të ndihmë mund të kujtosh. E mira, mos kendo një fotografi të nënes? Doa të them me flokët e kuqe kur i kishte. Jam i sigur që baba i ka një foto të saj. Mua të fali, pa. Pes vetën se si duke. Ajo vjen së shpejti, nesër. Po, nesër. Ishte nesër? Thank you.
kthehem. Çfarë ndodhi? Ka ndodhur diçka keqe? Që unë të ndaloja të duat. Unë e bëra. Kam bërë një gabim shumë të madhë. Më banë me natën që nuk erdhën shtëpi. Fiksa të natë. Un kam qenë me dikë tjetër.